Përshëndetje të dashur miq kanal kanalit tim zyrtar në YouTube Pink Official. Atë shumë shpejt do publikoj Gëzuar 2015 nga Pink. Programi që do të ketë humor pafund nga Pink. Gjithë ky humor do realizohet në një studio wireless, nuk ka rëndësi, më rëndësi ka mendimi, normalisht. Por, çfarë ndodh? Uh, shumë shpejt do të dalim me humorin, domethënë sepse nuk e kam akoma gati dhe plus që është herët hala për të bërë humor për vitin e ri. Dhe Do të ketë shumë të papritura, shumë humor, shumë gallat, gjithçka që juve ëndërroni se momentalisht jam qendër Tironës e për gjë, do ta gjeni në Pink. Nga Visi, ju uroj një mbrëmje sa më të këndshme dhe vazhdoni të na ndiqni. Nuk do të ngeleni të zhgënjyer. Like, share, subscribe, për të parë gjithçka që bëj. Nga Visi, ciao.